Franca është përfshirë nga një val reagimesh pas dëbimit të një familje me përkatësi kombëtare rome në Kosovë, të cilët ishte refuzuar kërkesa për shtrejim nga autoritetet franceze. Reagimet u nxitën nga fakti se vajza 15 vjeçare e kësaj familje, Leonarda Dibrani, u arrestua në praninë e shokëve të klasës së saj para se të kthehej me forcë në Kosovë. Autoritetet franceze thanë se kanë filluar hetimet rreth kësaj çështje. Korrespondenti Leonat Sheu ishte sot në Mitrovic ku është vendosur kjo familje dhe na dërgoi kronikën në vazhdim. Leonarda Dibrani, 15 vjeçarja përkatësis kombëtare rome që u deportua ditë më parë nga Franca në Kosovë, ishte sot me tatin në ndërtesën e komunës së Mitrovicës për të rregulluar disa dokumente personale që i mungojnë kësaj familje. Në të njëjtën kohë, qindra nxënës kishin bllokuar rreth 20 shkolla të mesme në rajonin e Parisit në shenj proteste ndaj deportimit të familjes së saj dhe posaçërisht të mënyrës së arrestimit dhe deportimit të Leonardës. Leonarda shpjegon në një bisedë me zërin e Amerikës se ishte marrë nga policia franceze derisa po delte nga autobusi me të cilën po kthehej nga një shëtitje me shokët e shoqet e klasës dhe ishte kthyer me forcë në Kosovë. Ajo thot se shokët e shoqet e klasës ishin tronditur nga mënyra e arrestimit të saj. Ajo shpreson të kthehet sërish në Francë. Je sais pas parler le français, l'albanais, je sais pas l'écrire. Un nuk flas shqip dhe nuk një askënd këtu. Ajo çfarë dua është të kthehem sërish në Francë, thot Leonarda, e cila vazhdimisht është në kontakt me shokët e shoqet e saj, por edhe organizata që merren me çështjet e emigrantëve në Francë, e të cilat janë alarmuar nga fati kësaj familje që sipas të atit të Leonardës, Reshad Dibrani, ka qëndruar në Francë për 4 vjet e 11 muaj. Ka pas vit edhe një muaj me po 5 vjet me marrë letra. Edhe kena pat kontratit e punës, kom pat, dhe thmija 4 vjet në shkollë, jena integru super. Edhe kreta, a i shtetja ti ku jena kon, në ka dar shumë, kret në rodi që ati vallaj, edhe kanë kajt kure kanë marrë familjen me përpëthiktu në Kosovë. Autoritetet franceze thanë se familja Dibrani kishte refuzuar të largohet nga Franca, ku ishte refuzuar kërkesa për shtrim dhe për këtë arsye, policia kishte arrestuar krye familjarin dhe kishte kthyer në Kosovë më 8 tetor, ndërsa nënën me 5 fëmijë të tjerë një ditë më vonë. Leonarda ishte arrestuar më pas gjatë asaj dite në një veprim të policisë që nxiti reagime të ashpra në Francë. Kryeministri francez Jean-Marc Raoult tha se rasti është duke u hetuar. Action des résultats de cette enquête, Monsieur le Président de la Jacob. Je prendrai toutes les responsabilités qui s'imposeront. Unë do të marrë tërë përgjithësi nëse është nevojshme dhe nëse ka pasur gabime, deportimi do të pezullohet. Familja do të kthehet në mënyrë që rasti i tyre të rishqyrtohet sipas ligjeve, parimeve dhe vlerave tona, tha kryeministri francez, qeveria e të cilit u gjet nën kritika të ashpra dhe në parlament përfshirë dhe antar të vetë Partisë Socialiste në pushtet, që i kanë quajtur mënyrat e deportimit si tronditse. Familja Dibrani është shtrehuar nga autoritetet në një lagje në Mitrovic, por nuk shohin ndonjë të armë në këtë qytet që radhitet në mesin e zonave më të varfra të Kosovës. Na po dojmë e bolë vjetra këtu sa marë shpet, e mu këthi në Francë, në s'kena që të shonë stu që ka me. Pse në Francë? Pse ati e kena liberte, pse është një futur për thmi, jo për mu edhe për grunë, pse unë e muna me flajtë edhe jash me grunë vetu, po vallahi, sot duhet me kujtu për thmi, se elhamdulillah për vallahi të kom shumë gjënë gjashtë, këtu pa pun pa kur gjos mune, qëvar shpi, qëvar nestra, unë e pejopi për thmive këtu. Familja Dibrani është në pritje të një veprimi të autoriteteve franceze të vënë në ndryshni në opinionit publik dhe shpreson të kthehet sërish në Francë. Deri atëherë ajo do të vazhdoj në këtë shtëpi në Mitrovic, ku dikur thot se kishte prona që ishin shitur për të larguar në kërkim të një jete më të mirë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Mitrovic.